Asnjë nga koalicionet apo partitë politike nuk kanë shënuar rritje të votave në zgjedhjet e pardjeshme lokale, krahasuar me zgjedhjet paraprake parlamentare vitin e kaluar. Në këto zgjedhje VMRO-DPMNE fitoi 34% të votave, ndërsa në zgjedhjet e fundit parlamentare kishin madje 43.4%. LSDM dje fitoi 14.2% të votave, që është pak më e ulët se 15.4% nga zgjedhjet parlamentare të një viti e gjysmë më parë. Nëse votat për këshilltar komunal i shndërrojmë në numra, VMRO-DPMNE ka fituar 301.720 vota, LSDM dhe koalicioni ka fituar 125.758, AKI ka fituar 114.246, VLEN 91.974, E Majta 57.021 dhe Znam 38.392. Nëse marrim për shembull zgjedhjet parlamentare të vitit 2024, VMRO-DPMNE ka shënuar rënie për 134.687 vota. Vitin e kaluar, VMRO-DPMNE pati 436.407 vota. LSDM në krahasim me zgjedhjet e vitit të kaluar ka shënuar rënie prej 28.689 vota, pasi vitin e kaluar pati 154.447 vota. AKI që në zgjedhjet e fundit garonte nën logon e Frontit Europian ka shënuar rënie prej 23.444 votave. Në zgjedhjet e fundit kishte 137.690 vota. Koalicioni Vlen gjithashtu ka shënuar rënie prej rreth 15.000 votave. Në zgjedhjet e fundit parlamentare, Vlen fitoi 106.937 vota. E Majta ka shënuar rënie gjithashtu dhe atë për 11.596 vota. Vitin e kaluar morën 68.637 vota. 17.840 vota ka humbur edhe Lëvizja Znam. Vitin e kaluar kishte 56.232. Por nëse këto zgjedhje lokale i krahasojmë me zgjedhjet lokale të vitit 2021, disa kanë shënuar rritje e disa rënie tejet të madhe. Për shembull, VMRO-DPMNE ka shënuar rritje prej rreth 11.000 votave. Humbësja më e madhe në këto zgjedhje del të jetë LSDM-ja. Në krahasim me vitin 2021, kanë humbur rreth 111.000 vota. Bashkimi Demokratik për Integrim në vitin 2021 pati garuar e vetme dhe pati fituar 103.145 vota. Në këto zgjedhje, bashkë me partitë e tjera pjesë e AKI-s, ka fituar 114.246 vota, që shënon rritje prej rreth 11.000 vota, por bashkë me dy krahët e aleancave dhe disa parti më të vogla. Koalicioni Vlen në vitin 2021 nuk ka ekzistuar. Atë kohë Lëvizja Besa pati garuar e vetme, ndërsa Alternativa ishte në koalicion me Aleancën për Shqiptarët. Në vitin 2021 nuk ka ekzistuar as Lëvizja Znam. Ndërkohë e Majta ka shënuar rritje në krahasim me zgjedhjet lokale 2021 dhe atë për 7.000 vota. Votat e zgjedhjeve të pardjeshme janë marrë ato të këshilltarëve, sepse për kryetar komunash, në shumë komuna partitë kanë pasur koalicione apo bashkëpunim mes vete.